Kush po na vjen, kush po na vjen? Ha? Ka u bë kështu? Kadal, kadal, më qani, më qani, më qani, kadal, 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 kadal. Më sugut, më sugut, më sugut, më sugut. Kush o ky? Ka dal në em, ka dal kush o ky, ka zë, zoti na rujt, um ka, um ka bon zoti kohre me ton. Pse? Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Apo një është mirë? Po. E shyqyr, ky Naim që të kallzoj kush është. Ha? Ky është hajni ma i madh në komunë të Lipjanit. Jo! Po, pasha zotin, fare na ka qitë të vjedhë. Ha? Lamsh na ka bo këtë Lipjanin minzi deri tash unë jam i vetmi që e kom zonë. Po, kom bo nga be. Po, po ja kom kojtë ndo këtë nonën vetit, deri këtu. Ha? Pse po dufke tash, që është ka pa tha, me pa zonë Drenicës jam unë, ti pe din ka Po. Magurja. Para lufte me pa zona hajnin, Po? qysh e kom zot tash, nuk e kisha pru këtu, po e kishi pa, janë spital atje, pllam ketë thyn kështu të gjithë, ja i duhet mja këtu nga talqin. Po tash kish rrugë krejt që të ota në. A, A ke lexu kushtetutën? Po? Po dufke nëse të hin hajnin në shtëpi. Po? Me pos kujdes, mos pori mes me tut. Mes me kok. Me bo, që nuk të vi. Bavaki javën tjetër që s'vi, bavaki më qojnë në burg atje pse e kom zohojnë. Vi si e kom zohojnë. Qysh e zone ti? Po, me se kesh qetësu. Që është ti po të kapshin atje, bavaki s'dvi, po këqyrum. Me bona em, po do kemi thirë policin. Po? Me prek hajnin. Ha. Me sulmu, zotin na rujt se 4 vjet burg 5 mi hanë. Ma! Me bo zotin na rujt, kom thonë. Ha. Shyqyr që ka hi me vjedhje, shka se me zot zoti me shumë të hite gruja, Ha. veç do të me pritë të dera dhe ta kryn me peshkim në dorë, mja qini. Mja qini s'ka dala si peshkim të buk, edhe me bona e mi met ne ka shunin e kone që vetë, thojnë kalem ja ka boj, kam Ja, ne. Po, ja, ne, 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 po, ka shuni. Po, po, a, po do të me pos kujdes. Edhe? Edhe ka e kom pru, e kom ru, a mos po të vjeshek? Jo, mirë, mirë. Eh, qashtu, ka e kom pru, Ti e di që kam një golf dysh? Po? U të qa pevroje, e di golfi të rako, taksin ma të shtrejt. Ja pagove. Ja kom pagu, edhe kafe shka ka lyp. A po të vjeshek? Mirë, mirë. Eh. Da bandash Naimit që ja kanë vjedhë dhe fa kapak, mos të kanë rona kun ndorë asisht. Në shok jam, i ko, po mujna me bo diçka ja kthejna. Shoki pas ka vjedhë Ha, Naim. mirë. Po, Kujdes! kujdes, Ma. edhe ati që shë kom zonë, Ha. tokë nune për banis. Ha! Po, kënoj ke hojni. Na ka dhonë lirien tash. Po? Po, shumë liri na konë. Se mos me dol me vjedh. Po, sigur. Si në shpit vetën Si shpit e. Po. Po qysh e kom zonë, ka dzej qysh e kom zonë. Ha. Që çfarë taktike e ka tonorit? Po, qysh kesh mas miri, kesh tuk nu, ka dal dole, se e kum qel derën e dhomës tina. Trak. Trak të fekt për mitone. Era konve, Era naj. konve. Era konve. Kur s'punoj ke ky shkreq. E ka trullue. Për të aro, jo mi mu për renë, se me pasro mi mu së sish këty po nërë mu a kon. Se ata që a kon nërë mu, po tut në kon vro në kon. Ha. Qëre, që ta e pruna edhe këtu, në publikisht në ta shef shteti, që se kom prek kërkon veç e kom fladit. Po. Që tu e kish një grith, në teli është grith se kish pas vjedhë në dy vena para meje. A po, a? Po, në ta din krejt na jem. Që të ti jo. Po. Edhe, a kina i sen me Ka rrugën e ngrinë vend keq, bre që atje? Që ka për marrë në natë, në të tjerë, që me disi. Hojnin maj fort për një Lipjanit u zumë. Ha. Që kjo është? E tash? Tash edhe hyn tren, se tash kjo e kallë TikTokin, po të kallzoj. Po? A, si të të jam hajn, TikTok, ti vish, i pret lojkat edhe followersat. kështu. Ja, burri mirë me kosi ti, starros kush, se po që ta. Ja, u pritu. Qëra na jem po hecmi, na pe qaj pillon buk dikun, dhe ta sheh shteti që se kum prish, se kum dëmtu kërkun, pe qaj pillon buk pe ngu, pi, sot dën, shka dën, mishin ma shtrejt, edhe pe dërzej në shtet. Ani, mirë, mirë. Baba ki s'dvi, baba ki nuk dvi në ditë se e ha burgin, vis pse e kom zonë. Ha. Mon ky mua ku ma avokat, edhe për fund a ki me dhon ai sen. A Me ti dhon? absent, absent. Valla më këputet të mashtru, veç njonit kish mashtru mirë. A, ma kanë ngul. Ha? Ma kanë ngul. A, mi Zabib. Tjetër javë i kallzoj atina. A, tjetërën javë, Tjetër e, javë. mirë. Hej, apo bu është burr? Se unë e di, këta se din, po mos të him gjyna. Ha. A pja kthen që ta telefona që ja vjedhe. Po jo, kusha kthy Ja, bre. ka se i kam jarona me si merë qo, më është me dita de. Cilo i Naimit? Që që na e mështiu ti? E miris? E kur e more? Që Kur është dhe Naim që kjo kur e kështë, puna hajna që shtu është, kur? Që e miri, tani po thoni se më keni kolegë të mirë, këshërë me po shallojnë. I nderuar, e i respektuar, shumë faleminderit që ma ktheve telefonin. Të uroj sukses në zanat tonin. Edhe bandazh të kthejnë. A kanë me m'i kthy a? Po, po, po. Shok, janë Kule, ta po rreth ishin shok, jena ne, ma mirë mi vesh, ishtu. Krejt rreth ishin. Edhe golfin këti në anë mujshim janë req edhe e keni Një setër ma kanë vjedhë në golf, po e gjonë. E gjoj, edhe ato e gjoj. E, të urojmë sukses në fat, edhe lumturi në jetë. Edhe fat në shka? Në fat në zanot vetën. A në zanot Sa po vetën? tutësh për të mot ministra? Jo, në em. A më në hara zanotin ta në hera, dhe hide. Jo, kur. S'mon, dhe Kime në ndrej, po zanotin s'moj. E, u kry, me stangë së ma shumë. Kime në ndron, po zanotin sa. Publik i dashur, keni kujdes. Ju jeni hajni mrena, veç pritni te dera ose jashtë. Ma mirë mos me qëllu ato. E, mas mirë. E, shkum në im. Miro pofshim. Ka dole. Faleminderit për telefonin. Pe çaj pillo bot. Ti kështu se ta ka haku balla ti. Ditën kur të pash, moj e bukra vash, zemrën ty ta dhash, aman, aman, kur të pash, e dorën ta dhash, si në ëndërr të pash, aman, aman. Dashni moj dashni, zemra më rrah për ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Ty t'kam djell e han, zove babe nan, për ty ju kam than, aman, aman, kur të pash, e dorën ta dhash, si në ëndrra të pash, aman, aman. Dashni moj dashni, zemra më rrah për ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, zemra më rrah për ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, se të kam vetëm ty, aman, aman. Kule moj kule. A të rri diçka? Sikur ajo, lule moj lule, se ma ngule. Ja, edhe thonë se po duket kështu nuk na ngulën fillim, po pak, ajo. veç pak. Ama pak. Pak, pak, pak. s'kesh, nuk Veç, kishin- A keni diçka? Për sonte ishte kjo e tëra. Jo, po po vazhdojmë edhe pak. A, do Se na vazhdojmë ja javën mirë, tjetër. valla. Fleni mirë, e mbroni bukur gjallën e paqe.